Bismillah ve elhamdülillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ala alihi ve ashabi ecmain. Lezzetli dalçı Müslüman, cemaatli indin derum ve şükuvesin derum. Na inşallah vazhdojna prap me argumente tjera që të regojnë për vlerën e namazit. I përmendëm disa rastet të disa pejgamberve që të regojnë për vlerën se so vlerë ka namazin në islam dhe so e kanë logaritë të vlerëshëm pejgamberet e Zotit. Dhe vazhdojnë me pejgamber tjerë që të regojnë se qëfar vlerë ka namazi. Prej tyne është edhe rasti i Musës a.s. Musa a.s. i cili në rastin kër u këthy prej Shuajbit rrugës e pa një ishte natë dhe e pa një zjarë ose një dritë si lartë, edhe i tha familjes vetë, i tha prit një ju qitu e unë e përshkaj t'i marë ose për i marë dëgoca ose për i pës që ata që janë rrëth se menoj Musa alisëm se ko njerë dhe të rrëthit dhe tha për i pës për ma të regu rrugën dhe kur shkaj e po që ishte një pem dhe në atë pem kishte zjarë dhe dri dhe nuk ishte njerë dhe atëherë Allahu Azze ve Gjell ato i foli Musajs dhe i foli direkt. Nuk i foli me ndërmjetësues Musës a.s. ato direkt, se Musaj a.s. qka veqohet për i pejgamberve të tjerë është se Allahu i ka folu shumë direkt. Nuk do në thotë kjo që Muhammedit a.s. nuk i ka folu direkt, i ka folu edhe Muhammedit s.a.s. direkt, si kur Isra dhe Mirajësën, mirë po, si kur Musajt a.s. nuk i ka folu në një pejgamberi tjetër. Dhe këtu ishte urdhri direkt. Dhe kjo veç kjo, qka ishte direkt, të regonë për vlerën e madhe të namazit. Ku vjen të namazit, tash e shihni në vazhdim. Kur Allah Azza wa Jalla përmend këtë rast në Kur'an, kur Allahu thot, "Falamma ataha nudiya ya Musa", kur Musa alayhis salam u afru tek zjarmi, u afru dhe Allahu Azza wa Jalla e thirri dhe i tha, "O Musa, inni ana rabbuka fakhlan alayka innaka bilwadi al-muqaddas tuwa." I tha, "O Musa, e thiri Allahu tash, o Musa, unë jam zotë i jëtë, unë jam zotë i ti dathi nëllët që i ki të mbohë thura se tash ti i me një vend, me një lugin të bereqeqme, të pastër dhe me vlerë. Dhe nga që kjo pjesë e por, ose kjo pjesë e ajetit, disa problemove, kënë dzirë si lejtëfsiri, kënë thonë se pse Musa a.s. ose qëla ishte urësia që Allahu Azze ve Gjell i tha Musës dathi nëllët. Cila ishte urësia? Disa për mufesirinve kanë thonë se urësia është se Musa a.s. tashti ka me morë dije prej Allah, se shpalljen e muri, e më shpallja është dija ma e modhja. E tashti ka me morë dije dhe me nabo me shenjë njërzimit krejt, se nëse njoni ka mundësi rrugës ka shkën për me ndjek dije. A e që shkën me morë dije, ka mundësi në herë me konë i varfër, ka mundësi në herë me konë edhe pa mbathje, ka mundësi edhe mës me pas pare edhe mundësi asë mbathje me ble, ose mjetet e udhëtimit të timës mi pas, sikur që ka ndodhur imamve të tjerë plët. Mirë po, kjo do të thotë që edhe nëse ndodhë kështu, mos i bërë pishman se dije që jetu ke kërku një diçka që ka vlef të madhe. Vazhda në jeti, thëtu anë khtartu ke festemi lima juha, edhe unë Musa, të kam zgjedhë ty, më Allah e zgjedhë i Musajnë për pejgamber, unë të kam zgjedhë ty dhe ndëgjë mirë se qka po të shpallët ty tashti. Dhe i tha ndëgjë mirë se qka po të shpallët, vrejnë e këto, e pas ndëgjë mirë se qka po të shpallët, e pas a ja tha fjollë vazhdim tha, inneni en Allahu la ilaha illa ana, fa'budni wa aqimis salate li dhikri, dhe fjollët i tha, vërte unë tha jam Allahu që s'ko zët, tha Allah Azze ve Gjell po e të të mësojt, tha unë jam Allahu që s'ko zët tjetër që meritan të adhuruhet përveç meje, pra më adhura mu dhe fale namazin që të më kujtësh mu. Aja cilë ishte urdhri me njëherë pas adhurimit, më adhuru mu dhe tjetër me njëherë dhe fale namazin që të më kujtësh mu. Veç kjo direkt, ka i ka thonë Allahu Musajt për ndërmjetësues. Dhe atëherë këna pas përmen, edhe direk kër i ka thonë pejgamberit Muhammed s.a.s. në Isra dhe Mi'raj. Edhe kjo direk kër i tha Musa s.a.s. në fale, të regon për vlerën e modhe që ka namazi dhe pozitën e modhe që ka namazi në Islam. E pas taj Allahu Azze ve Gjell e urdhraj Musën a.s. gjithashtu edhe Harunin a.s. kër tha,
وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبرأ لقومكما بمصر بيوتا Na i shpallëm Musajt dhe vllavit e tij. Vllajt e tij është përshëndetëm Harunit. Tha, na i shpallëm Musajt dhe vllavit e tij Harunit që t'ju nëreqim popullit të tyre vend në Egjipt. Në Egjipt në asë në kohë. Leti nëreqin shtëpi, vend shtëpi, dhe më thonë, leti nëreqin shtëpi atyre në Egjiptet, وَجْعَلُوا بُيُوتَكُمْ قِبْلَةً وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ Edhe i thanë që ajme i thonë popullit të vetë, bani shtëpi të juve si mesgjide, bani shtëpi të juve si faltore, vend ku falet namazi, bani shtëpi të si faltore dhe faleni namazin, urnaj popullin tanë dhe faleni namazin. Pra, Allah Azze ve Gjellë për i tërgënë, përshka kjo, ku i ka thonë bani shtëpi të juve faltore, ose gjamia, Për shkak se kjo është e veçante umetit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam që më ju bë këtu ka xhami. Mundet më fol ku dën, ndash le të jetë në punë, ndash le të jetë në shtëpi, ndash në xhami par kryesore normal, nëse sun xhami në vendin e punës, në vendin në tokën e tij, në mal, kudo që të jetë, ai e fol namazin këto se kam pasur këto umetet e mëhershme që ka qenë veçantë për umetin e Muhammedit sallallahu alajhi wasallam për këtë arsye Allahu i tha dhe le ti marrin shtëpitë e tyre si xhamia dhe le ta falin namazin Surat Yunus gjithashtu Allahu azza wa jall kur e vjen rastin e Zekerijes Zekeria alayhi salam pejgamberi i Zotit baba i Yahjait dhe Yahjai ka qenë gjithashtu pejgamber dhe Zekeria kur shkonte me vizitu Marijemen që i mbeti si kujdestari i Marijemes i mbeti dhe u kujdeske për ton shkon ke vizitante në dhomën e vet ku u falke Marijemja kur hije ke atu kanë herë gjon ke ushqime që sishin të kuhës dhe gjon ke ushqime interesante që i vishin dhe i herë për herë pse Zekeria ishte pejgamber edhe i herë për herë tha oj Marijeme tha prej nga këta ushqime të po të vinë ty Marijeme tha Allahu e furnizon kanë dën kur dën e kur kështu ja kujtoi se njeriu zakonisht ose vazhdimisht ka nevojë dikush me ja kujtu pak disa gjona dhe Kur ju kujtu këto Zekerijes, ta po pse edhe unë speluti Allahun, që Allahu më më furnizu më një djallë, se derin që atë moment e Zekeria nuk ishte djallë. Nuk ishte djallë dhe tash ishte në moshën e thellë. A ishte në moshën e thellë edhe gruja bashkëshortja e ti ishte në moshën e thellë. Edhe tha po pse pra dhe unë, pa Allahu më në bomër që ka dënë, pse speluti edhe unë Allahun më furnizu më një djallë dhe me lo pasardhës që pasardhës, timin dhe me në kuptimin si pejgamber dhe mi thirr me punun rrugën e Zotit dhe mi thirr njerëzit në rrugën e Zotit tha patë pilut edhe ju lut Allahut azza wa jall dhe Allahu i ju përgjigj Zekerijes a e dini se kur ju përgjigj Allahu ju ka përgjigj me një kohë që veç për kohën kur e ka zgjedh Allahu me ju përgjigj Zekerijes tregon për vlerën e madhe të asaj kohës. Kur është në cilën kohë, Allahu ja përmend fjalët, ja përmend çush i ka ndodhur ngjarja e tij surt Ali Imran kur thotë: "Fanadathu al-malaika wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab." Ato Zekerijoin e thirri meleku kur Zekeria ishte duke u falun mihrabin e ti, ishte duke u falun në gjamin e ti, ishte duke u falun në faltoren e ti. Apo e vreni si Allahu e zgedhi kohën kur me ju përgjigj, bashkë me ju përgjigj që atëherë kur ishte në namaz. Kjo më na tregu neve se qëfar vlere të modhe ka namazi. Ndërsa, rostin e dinit të Ibrahimit a.s. Kur Ibrahimi a.s. po ondër se duhet me prej kurban ose me therë kurban djalin e ti Ismailin. Sa u bon Ismailin e tru me hecë dhe me dit një tru, Allahu ja qoj në ondër Ibrahimit a.s. që me therë djalin e vetë. Dhe ondrat e pejgamberve janë shpallje. Ondrat e pejgamberve janë shpallje. Ndërsa, ja qoj ondër si me therë edhe i tha Ismailit djalit të vetë, Ibrahimi a.s. tha, bidhë jem tha, unë e kom po ondër që Duhet me të therë, pra Allahu po më urdhënën që me të therë ty si kurban. Atëherë Ismaili anisën tha, banë që ashtë shkë zëti për të të boba jenë. Se te gjithuni, insha Allahu minë sabirin, e mu insha Allah ki më gjithë prej durimtarëve. Mu insha Allah ki më gjithë prej durimtarëve. Mi po tha, është orda të një ajetë, se kur Allahu azvelë thëtë,
فلما اسلم وتله للجبين e kur ata dy ju dorzun urnin të Zotit. Ibrahimi e çoi urnin e Zotit në vend, Allahu po i the therre, ky po të më therr. Ibrahimi alayhis salam, Ismail alayhis salam, edhe ky pejgamber i Zotit, ky e çoi urnin në vend, po të Allahu therrum, therrum. Edhe atëherë tha وَتَلَّهُ لِلْجَبِينَ e që atëherë e kthej bolin e ti i bjen për tuke. Dhe disa mufesirin kanë thonë se që kjo, kur ja kthej Ibrahimi a.s. bolin e Ismailit për tuke, është rosti, disa mufesirin kanë thonë se Ismaili i ka thonë Ibrahimit, o boba jem, ti që unin e Zotit në vend therëm, amo prit deri tani si ku veprës më të madhe. Petëm dhe t'ja nisi veprës më të modhe namazit, e kur të binë sejshde, kur të mprejkë boli e më tukë, qatëher ti mu therëm banëm kurban. Kështu disa mu fesirin e kanë spjegu fjallën Ismailit, a.s. Ndërsa Junusi, a.s. pejgamber tjetër, ishte që pak u hidhru me popullin e ti. A i thirken besim, popullin ti nuk beseshin. A i tregëke që Allahu, është Allahu ekziston, ai u thret, veç ato me adhuruar kështu më rrot, nuk i besoi. U hidhru Junusi alayhis salam, u largu prej atij populli. Amë sa hypi me një anije historike pak më gjatë më shkruaj bibi, sa hypi me një anije Allahu azza wa jalla spravai Junusin alayhis salam dhe rëndeti dhe Allah azza wa jalla ia dërgoi një peshk të madh dhe peshku e shtini Junusin në brëndësinë e tij. Dhe Allahu Azza wa Jalla tregon rastin tashti kur ishte në brendësinë e peshkut kur tha falaula annahu kana min al-musabbihin. Thot Allahu esikur Junusi të mos ishte prej atyne që e përmendin Allahun shumë la labitha fi batnihi ila yawm yub'athun. Kishte me qendruar në barkun e peshkut deri në ditën e Kiametit. Sikur të mos ishte prej atyre që e përmendin Allahun shumë, kishte me nejt në barkun e peshkut deri në ditën e Kiametit. Ndërsa një transmetim të kjo fjala, sikur mos të ishte prej atyre që e përmendin Allahun shumë. Një transmetim që vjen e ka pruar Imam Tabariu, gjithashtu Ibn Abi Hatimi me zinxhir Hasan deri te Ibn Abbas, i cili është tërgjumani lë Kur'an, që mas shumë të ka kuptu Kur'anin, ka thonë se këtu, kur Allahu thët, falaula anahu kana min el musebihin, sikur aji të mos ishte prej atyre që përmendin Allahun shumë, e ka për qëllim, sikur të mos ishte prej atyre që janë namazle. Pra sikur të mos ishte prej namazlive të mëdhaj, Junusi a.s. kishte me najtë në borë, kune peshku derin ditën e kiametit. A shifë njësë qëfar vlere, ka namazi. Këtu vlerët të madhe që Allahu ja ka përmend. Dhe kështu që e kanë kuptu edhe pejgamberët e mëhershëm. E inshallah na do të vazhdojnë henez. Edhe për vlerën, se çfarë vlerë ka në islam namazi, inshallah në ligjëratat e arshme, e lusë Allahun azze ve gjetë në banë për aty një që kuptojnë a vlerën e namazit. Dhe ata të cilet nuk janë të përpek në namaz, të banë të përpek në namaz. Dhe ata të cilet halës ja ka njësë më folë, që t'ja njësin me folë namazin e tyre, dhe që namazit tyre t'jetë vepra më kryesuri dhe më amodhja e tyne, dhe që para namazit më stidhojnë për parësi asë një vepre tjetër. E lusë Allahun azze ve gjetë në banë neve për ty dhe juve. أقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم